Леонид Ю Сиен Вамъндие Фактин се Стандард енд Пурс ju vetëm ka afirmuar pozicionin e Shqipërisë duke konsoliduar atë arritje që i takon kësaj qeverie lidhur me këtë pozicion, por dhe ka paralajmëruar në raportin e vetë më të fundit se nëse, citoj, pasqyra pozitive e sotme e Shqipërisë do të plotësohet me vazhdimësinë në raport me angazhimet e marra, atëhere janë krijuar kushtet që Standard & Poor's të arrisë rejtingun e Shqipërisë në 6 muaj të ardhshëm. Dhe pa dashur të lexoj gjithë raportin, më lejoni të veçoj çfarë kjo kompani botërisht e mirënjohur thekson në kundërshtim plot me të gjitha ato që thoni ju, pa u lodhur dhe pa marr asnjë moment frymë për të reflektuar mbi shkëputjen tuaj të plot nga realiteti në 2 vitet e fundit. Dhe thotë kështu: qeveria është duke forcuar institucionet fiskale dhe financimin dhe menaxhimin e financimit të sektorit publik. Në këtë periudhë, reformat që kanë adresuar sistemin e pensioneve, qeverisjen vendore, administrimin fiskal dhe sektorin e energjisë kanë sjell rezultate të qëndrueshme. Ku veçohen përpjekjet posaçërisht në sektorin e energjisë, si veçanërisht të suksesshme. E çfarë është sektori i energjisë dhe çfarë kemi bërë ne veçanërisht suksesshme? Kjo është një pyetje retorike, sepse përgjigjja qëndron pikërisht aty ku sot ju keni përqendruar goditjen më voluminoze të baltës tuaj. Më lejoni të vazhdoj pak me meritat e panjohura të qeverisë së suaj. Raporti ekonomik i Bankës Botërore për Europën Jugëndore, pikërisht i vjeshtës 2015, thot se nga viti 2008 deri në vitin 2012 pati një rritje konstante të varfërisë, përfshirë dhe varfërinë e skajshme. Dhe kjo është periudha e meritave të panjohura për ju, por në fakt merita që ju ishini vetëm në imagjinatën tuaj, sepse populli shqiptar ja u dha gjykimin. Ndërkohë, referuar kapitullit për Shqipërinë, lejoni t'ju them se çfarë nënvizon Banka Botërore. Ekonomia shqiptare vazhdoi të rritet në vitin 2015, e mbështetur kryesisht nga investimet private dhe eksportet neto. Madje raporti shkon më tej, duke thënë përmirësimi i tregusit të besimit
dhe rritja enormës së shfrytëzimit kapaciteteve sugjerojnë se investimet private të drejtuara nga rritja e investimeve huaj direkte do të vazhdojnë të jenë kontribues kryesor në rritjen e prodhimit brendshëm kombëtar edhe për periudhën e vim. Vazhdon raporti i Bankës Botërore. Deficiti tregtar u ngushtua si rezultat i rritjes së eksporteve dhe rënjes së importeve, me gjithë rënjen e çmimeve të naftës në tregun botëror, që unë e përkthej shumë thjesht si rezultat i fillimit të ndryshimit përmbajtësor të modelit ekonomik. Megjithëse vlera e importeve erdhi në rënje, kryesisht për shkak të çmimit naftës, importet në zërin makineri pajisje u rritën, duke mbështetur rritjen e investimeve prodhuese. Përsëri, një rritje që vjen si rezultat i politikave tona që adresojnë ndryshimin e modelit ekonomik. Nga i model ekonomik i shteruar si a i juaj, në i model ekonomik që synon rritjen e investimeve prodhuese dhe të punësimit real. Investimet e huaja direkte u rritën në tremujorin e parë të vitit. Dhe flukset hyrëse në deficitin korrent u rritën me 26.5%, duke kontribuar pozitivisht në financimin e deficitit korrent. Dhe këto rezultate pozitive në vizion raporti ndodhen pavarësisht rënjes së të ardhurave nga eksportet, remitancat dhe investimet e huaja direkte nga Greqia. Më tutje, raporti nënvizon hapin e rëndësishëm të bërë në drejtim të uljes kreditit të Qia. E latë këtë vënd, 2 vjet më parë, me 25% kredit të Qia, dhe sot jemi tek 20%. Dëgjoni dhe pjesën tjetër se kjo duhet ju interesoj posaçërisht. Tregusit e tregut punës kanë ardhur në përmirësim gjatë tremurorit 2 vitit 2015. Punësimi u rrit me 10.6% në terma vjetorë. Nuk e thot Partia Socialiste, as Lëvizja Socialiste për Integrim, po e thot Banka Botërore. Punësimi u rrit me 10.6% në terma vjetorë. Ndonë se nuk e realizuan planin. Dhe në qershor 2015, të ardhurat u rritën me 4.4% në krahasim me vitin e kaluar. Ndërkohë që të ardhurat nga biznesi i vogël dhe tatimi mbitarur personale, një grop e madhe informaliteti që e zgjeroi dhe e thelloi keq qeverisja juaj, u rritën respektivisht me 22.5% dhe 21.7%. Politikat fiskale konsoliduese parashikohet ta sjellin borxhin në nivelin e qëndrueshëm 57.1 në vitin 2019. E pra, këto janë ato që thot Banka Botërore në raportin e vetë tërësisht teknik. Dhe ju lutem, përpiqeni mos ta përfshini dhe Bankën Botërore në konspiracionin e madh, ku në qendër keni dy bandat e koalicionit, siç në mënyrën më vulgare i përcaktoni ju. Dy partit e këtij koalicioni. Lejomni të vazhdoj me rritjen ekonomike. Rritja ekonomike parashikohet 2.7 në vitin 2015. E latë Shqiprin me 0 presje asgjë. Jemi sot në një trend rritje ekonomike të qëndrushme, edhe pse nuk është një rritje ekonomike që na bën ne të lumtur, apo
që na bën aq të kuturisur sa që qitë ju për t'ju thënë shqiptarve se ja ku e keni mrekullin. Nga ana tjetër, konsumi privat është rritur, dhe kjo është pika themelore, rritja e konsumit, për cilën ne kemi këmbgulur në vijimësi dhe cilin ju e keni refuzuar në vijimësi pa u bazuar në asnjë analizë, në asnjë statistikë, në asnjë logjikë, po vetëm duke ju referuar pasqyrës ku shikoni vetveten dhe ku vetvetja ju duket se jeni viktime padrejtësisë dhe mos kuptimit të popullit shqiptar që ju largoi nga qeverisja juaj e suksesshme që e bëri Shqipërinë të dytën mbas Gjermanisë. Vazhdojmë më tutje me një krahasim. Krahasimet janë gjithmonë relative, por duke i referuar raportit, më lejoni t'ju jap një mundësi për të zbritur në tokë dhe për të mos kërkuar qishra në hellin e propagandës tuaj. Ritmi i rritjes ekonomike në Shqipëri është ndër më të lartit, thot Banka Botërore, jo ne. Jo vetëm rajon, por dhe krahasuar me vendet me rritjen më të lartë në Bashkimin Evropian, si Polonia dhe Lituania, duke lënë mbrapa Maqedoninë, Serbinë, Malin e Zi dhe Bosnjë-Hercegovinën. E përsëris, unë këto krahasime i konsideroj të gjitha relative, por vlen për të kuptuar se ekonomia jonë vepron në një kontekst dhe nuk vepron e shkëputur nga çdo kontekst. Dhe jam shumë i qartë që 2% rritje në Britaninë e Madhe nuk është 2% rritje në Ballkan. Por ama, nga ana tjetër, dëgjoni pak edhe një shifër me rëndësi. Papunësia në Shqipëri është më e ulta në rajon. Shifrat e Bankës Botërore. Normal, do t'ishte anormale sikur ju të mos qeshnit. Dhe të qeshurat tuaja janë shprehje e ati normaliteti që prej 2 vjetësh ju mban ju jashtë realitetit. Ju e vazhdoni qeshni njësoj si të qeshin ata që ju jepni mbarë për të ngrënë traktorit kërë e pamë për herë të parë. Se në atë gjëndje mentale jeni. Vazhdojmë me kreditimin e ekonomisë që e keni merak. Me rritjen pozitive ekonomike, kredia ka ardhur në përmirësim, ndryshe nga vendet e tjera të rajonit. Dhe posaçërisht, Serbia dhe Bosnjë-Hercegovina, që në këtë pikë ishin shumë më përpara nesh 2 vjet më parë. Dhe tani ju them dy fjalë edhe për çështjen e azil kërkuesve që janë kthyer për fat të keq tuaj në mish për topin e propagandës tuaj. Ja u kam thënë edhe herë tjetër dhe bëjë përsëris. Nuk është një temë për të bërë politikën e ditës këtu në Shqipëri. Nuk e bën asnjë vend. Nuk është më pak konfliktuale politika asë në Serbi dhe asë në vëndet tjera të rajonit, pavarësisht se ju i keni dhënë politikës një goditje fatale duke ulur në nivelin e muhabeteve të
pikave të bastëve. Po, e vërteta është që asnjë vend tjetër përveç këtij vendi nuk bën politik dite me njerëzit që kërkojnë gabimisht rrugën e azilit politik. Por ajo që ju duhet dini dhe që është e pranuar zyrtarisht dhe botërisht nga autoritetet e vendeve pritëse, është se numrin e lartë, krahasuar me vendet e tjera të rajonit, të atyre që kërkojnë azil, si shqiptar, e përcakton fluksi shumë i lartë i emigrantëve shqiptar në Greqi, të cilët kërkojnë një shans të dytë në rrugën e gabuar të azilit politik në Gjermani. Dhe ky është një fakt i provuar. Dhe kjo aja juaj provon përsëri atë që ju thash dhe po ju rithem. Ju shikoni veten tuaj në pasqyrë dhe s'keni fare iden se çfarë ndodh apo nuk ndodh. Çfarë bëhet mirë dhe çfarë bëhet më pak mirë dhe çfarë bëhet keq në vendin tonë. Dhe ju siguroj se sikur ne të investoheshim për të bërë opozitën sot, do të dinim ta bënim shumë më mirë se ju, se ka boll probleme dhe tema për të bërë opozitë reale, po ju s'keni si e bëni. Se jeni një parti që s'keni as leadership, s'keni as ekip, s'keni as program, dhe ju ka mbetur ora aty ku ndaloi kur shqiptarët ju hodhën nga karriget. Në det apo në knet, këtë pastaj gjeni vetë se ku jeni, po mbi ujë nuk jeni, kjo është e sigurt. Nën ujë jeni, a është ujë knete, a është ujë deti, këtë e provon ju. Dhe fundit, pikërisht, tek qezi, është një pasqyrë mëse e kthjellët për të parë dallimin midis nesh dhe jush. Se çfarë bët ju me sektorin e energjisë në tërsi dhe me kompaninë veçanti dhe çfarë bëm ne. Dhe habitem me kurajon që keni, që është kurajoja e njeriut që nuk mban përgjegjësi as për atë që mendon, as për atë që thot. Një kurajo shvejtjane që ju buron nga statusi juaj. Statusi i shërbëtorit që ushqehet me kushtin që të mos mendoj, por thot atë që i thon se duhet thënë për të marrë tasin e supës në vaktin e radhës. Si keni ju kurajo të flisni për sektorin e energjisë? Dhe si keni kurajo ju të flisni për një grop të pashoqe, të pangjashme me asnjë grop tjetër në rajon dhe në Europë, të cilën e hapët ju? Dhe e hapët ju sepse në 2007 ishit ju dhe besoj me drejtë që vendosët të pastronit gjitha llogaritë e kompanisë. Dhe kompania është përndarës energjisë se filloi, e rifilloi, e rilindur jetën e vetë, pa asnjë qindar borxh. E kujt i kërkoni llogari ju, që nga 2007, në gusht 2013-ës, e zhytët kompaninë në 1 miliard dollar borxhe, dhe vetëm nga janari në gusht të 2013-ës, akumulua 207 milion dollar borxhe. Ku t'i kërkoni llogari ju që u that shqiptarve të vjedhësh energjinë është e drejtë njerëzore, sepse drita të vinë nga Zoti dhe askush s'ka drejtë t'i ndaloj, por me i kusht ama, me votën tuaj,
blini dritat, dhe keni nxjerrë ca shifra për këtë me demek aferën e madhe, se që është një aferë e madhe, është absolutisht një aferë e madhe, por ju jo vetëm që s'keni asnjë lloj pozicioni të favorshëm për të akuzuar askënd, po duhet jeni, dhe unë shpresoj shumë që t'jeni, në bankën e të akuzuarve, për çfarë i ndodhi sektorit elektroenergjetik në vitet e qeverisjes suaj. Duke filluar nga privatizimi, për cilin ja u kemi bërë shumë qartë edhe në këtë foltore, se ishte tërësisht i pashpres, tek pazaret e ngritura, pastaj tek pazaret e prishura, dhe deri tek përzënja me policë e pronarëve të lishëm kompanisë, pa marë mundimin as bëni një cop letër për ta shpronësuar zyrtarisht kompaninë, po duke vendos administratorin nga zyra e kryeministrit në një prom privat. Si keni ju gojë të flisni, kur në vetëm një vit janë regjistruar në sistem si konsumator të rregullt 352.000 klientë. Ku ishin ta përpara? 352.000 klientë. Si keni gojë të flisni kur e latë kompaninë me 52% humbje? 52% humbje. Pjesa dërmuese vjedhje, grabitje, mospagesa. Si keni guxim ju t'i qani hallin atyre që s'kishin lek, paguanin borxhet kur borxhet ja u lat ju në kurriz? Pse i lat ju ata që zhvitëshin në borxhe? Pse ju thatë ju atyre s'ka problem? Merreni dritat mos paguani, se jemi ne këtu. Pse e bëtë? Pse i zhytët njerëzit në atë farë ignorancë totale në raport me detyrimet e tyre? Dhe pse nuk ja u fshit borxhet? Po ja u lat aty. Se s'ki se ja u fshini ti, si do ja fshini? Nuk ja fshini dot. Dhe si hileqar dhe të pabes deri në fund, ju krijohet iluzionin se mund vazhdonin të konsumoni energji dhe se kur një ditë nuk do vinte llogaria në derë. Ndërkohë që ne që akuzohemi për jush, 40 milion euro ju kemi falur atyre. 40 milion euro. Ja u kemi falur të gjithë atyre që kanë pranuar atë marrëveshjen dhe kanë paguar me njëherë detyrimin. 80%. Janë 40 milion euro. Po jo si ato amnisti të tuaja, i bënit amnisti për t'u marrë votat dhe nuk fshinit asgjë në llogaritë e tyre, por për kundër integrimit tyre në sistem. Dhe më e bukur është kjo, këto, se ju keni dhe shifrat ndryshme, kryetari i vogël që keni thot 600, Kryeplaku thot 800. Zëdhënësat sipas rastit. Po, cila do qoftë shifra? Kujt e kërkoni ju atë shifrë? Kujt e kërkoni ju? Ne na kërkoni. Kush e bëri atë? Kush e krijoi? Ne e krijuam atë. Ne e krijuam atë shifrë. Apo ju që i lat rrugëve lekët e shqiptarëve? Dhe ndryshe nga ju, që si shtregojnë dhe dokumentat, se dhe ato pak letra që keni shkruar, i keni shkruar si që takon në fakt, si analfabet të qeverisjes, letra të shkruara për negociatat paligjshme, për pazare, do më thëmë, cilat janë prova për hetimin, që me siguri duhet kryet dhe unë dhe ne do të bëjmë çmos që të kryet. Ndryshe pra,
Ne kemi negociuar marrëveshjen në zyrat e Komitetit të Energjisë në Vjenë, të cilin ju e përfshit në konspiracion. Përfshit në këtë konspiracion, mirë ne që jemi këtu. Përfshit Komisionerin për zgjerimin, pjesë e konspiracionit. Përfshit Komitetin e Energjisë, pjesë e konspiracionit. Sepse në fakt ju mendoni si që do kishit bërë ju. Dhe kujtoni se gjithë janë si ju. Ju jeni shëmbulltyra më elokuente e asaj që thot Kanti. Kur dikush të akuzon për diçka që se ke bërë, dije se është një gjëndje ta bëj vetë. Dhe gjithë to para u vodh tu, u vodh aty, u vodh këtej, u vodh andej. Akuza që i bënin hava, e di pse i bëni me plot gojën, se i keni bërë vetë, dhe jeni një gjëndje ti bëni prapë vetë. Doni dhe ju, doni të vini dhe në qeveri prapë. Kush, si do vini qeveri? Ju do vini në qeveri vetëm ditën, kur të keni bindur shqiptarët që jeni ndarë, qartë dhe prerë, nga gjithë fryma dhe metoda e këtë qeverisjes që ju qoj këtu ku jeni dhe ju kalandisi si kokoshin një thelë. Vetëm atëhere, juve mund të vini qeveri. Më përpara, kur? Atë për fatë mirë se keni ndorë as ju, as unë. E ka ndorë ata që votojnë. Ata që votojnë. Dhe që për hirtë vërtetës kanë treguar se edhe kur nuk din shkrim e këndim, në këtë pikë nuk gabojnë. Dele nuk bëjnë që të vinë mbas berihaj tuaj. Dhe shikoni pak tani logjikën tuaj. Logjikën tuaj. Jam mbas me do qoj zot rote se do hash këtu që të hash atje. Ashtu. Mërë të mbaroj tani. Do vish të hash këtu që të t'javim për të ngrën atje. Tasin. Ri tani. Ti vjen këtu për një tas sup, lumaf. Ti vjen këtu për një tas sup, lumaf. Për një tas qorp. Mos më ndërprit, lutem. Mos më ndërprit. Ju lutem të ruajmë etikën. Mos më ndërprit. Mos më ndërprit. Edhe vërë në i X2 me sukses, se më të kanë thënë që ke humë shumë të kote fundit më të basën. Ashtu. Kujdes. Mos u nis nga pasionet kur vë ato X2-et. Më racional se më kanë thënë i ke lënë gjitha në për... Ju lutem të ruajmë etikën në komunikim. Më racional. Pa tjetër. Nese, s'ka rëci. Se kam merak se ke për të paguar dhe ato... Kam merak se ke për të paguar dhe ato parat e shpifive. Ju lutem të ruajmë etikën në komunikimin... Mos në ndërry tani. Mos në ndërry se ti e për... Mos në ndërry. Mos në ndërry se ti e për sup këtu. Ne e për pun, ti e për sup këtu. Qëpun jam duke bërë? E pra qëpun jam duke bërë? Te ejten, ta kam thënë. Ja u kam thënë. Te ejten, ja u kam... Te ejten... Te ejten, ja u kam kushtuar juve... Dhe kjo është puna që më detyroni ju të bëj. Do kështë atashtu të bëja në i punë më të fisme, po s'kam që bëj. S'kam që bëj. Do kështë a bërë në i punë më të fisme dhe për ditë të jende, po ja kam kushtuar juve. Mos më ndërprisin, të dhe. Mos më ndërprisin se dhe nuk ju të gjona i që duhet ju të gjoj, kur bëni si pasionant. Sot jeni ratë, rini pushim, sot se keni atë. Atere, më të gjoni... Më digjoni këtu, më digjoni. Ti bala, ju lutem mos në rëni. Ju lutem mos në rëni. Po komunikoni me etik. Kompania QES. Mos ju ofendoni kolegët. Kompania QES pagoj 102 milion euro për të blerë ose shënë. Pare shqiptare negociata nuk ja u njohu qekve 272 milion euro të blerjes fillestare të aksioneve dhe të blerjes aktuale fizike të asetëve. Nuk ja u njohë. Si pas auditve
aksionet ishin zhvlerësuara me bilanc negativ zero. Dhe aksionet u transferuan nga paraqeket tek shqiptarja me 1 euro. Me 1 euro. Sipas auditëve, asetet fizike kishin një vlerë afërsisht 60 milion euro. Para shqiptare i mori të gjitha asetet fizike me vlerën 107 milion euro. Këto janë negociatat. Qesh shpërndarje, gjoj. Qesh shpërndarje. Kishte 87.1 milion euro detyrime kredi shërbime nga kompania MM. Detyrimet njohura me kontrata dhe me bilance. Pala shqiptare njohë vetëm borgjin që qesh shpërndarje kishtë ndaj qesh asë me fatura dhe me bilancë. Qesh asëja kërkonte qindra miliona euro dëm shpërblim për heqjen policore të një anshme të licencës dhe shkeljet e detyrimeve të kontratës privatizimit të gjitha të regjistruara një nga një. Se ju keni bërë kontrata për privatizime. Po e keni pasur mendjen vetëm sa të bëni pazarin e privatizimit, edhe këtu dhe këtë tjera. Pastaj i keni lënë në rrjetet lirë kontrata. Shuma e dakordsuar. Shuma e dakordsuar për të paguar me këste për 4 vjet bashkë me interesat arrin në 95 milion euro. Dhe është refuzuar çdo shumë tjetër dëm shpërblimi. Qesh shpërndarje kishte 250 milion euro borxhe ndaj keshit dhe ndaj OST-s tu brenda pa kamat. Dhe para shqiptare merren kontroll 76% të aksioneve nga çekët dhe të drejtën e aktimit të 500 milion eurove dhe detyrimet masën 205 milion euro. Konsumatorët, familjar dhe jo familjar përfshirë dhe institucionet, edhe kryeministria i kishte borx. Qezi, parafituroni. Ministritë, gjë. Se ishte mallë që vinte nga Zoti. 500 milion euro borxhe pa kamatë. OSHE-ja fitoi drejtën të arkëtoj 295 milion euro më shumë se detyrimet që kishte ndaj kesh dhe OST-s. Dhe 500 milion eurot e arktushme i kaloi të gjitha në favor palës shqiptare. Tani, se kuptoj, këto llogari kaq elementare, nuk i bëni dot ju? Unë e di që nuk i thoni dot. Po të paktën nuk i bëri dot? Të paktën nuk i thoni dot aritmetikanëve të shqupit që shikohet ta ulim pak të koeficientin e rrenës këtu se sikur është shumë e madhe? Apo është ajo teoria sa më e madhe rrena aq më i madh shansi që ta besojnë? Dhe ishin dhe 135 milion euro tjera të rezikuara në arbitrajin me Dijan e famshme, e cila kishte paditur qesh shpërndarje. Qa ndodhi? Në arritjen e marveshjes, u bëj mundur zotrimi i gjithë dokumentacionit që fakton manipulimet e Dijas ndaj qeshit. Dhe përmes këtyre fakteve u bëj mundur edhe hapi tjetër. Që Dija të firmos tërheqen nga arbitrazhi pa asnjë kosto për palët shqiptare dhe pa kërcënimin e 135 milion eurove. Dhe çfarë sollën këto? Këto sollën 296.6 milion euro investimet garantuara. Nuk po llogaris këtu shifrat e tjera
se çfarë ka rrëftuar sot kompania. Që nga një kompani me humbje, marrëmendse, të cilës çdo vit ju i paguanit, me thellërisht, nga buxheti i shtetit, 150 milion euro që të mbanit dritat hapur, në një kompani me fitim. Një kompani që për herë të parë në historinë e vetë paguan taksa. Një kompani që për herë të parë në historinë e vetë nuk i thotë qeverisë, bëj një ligj, bëj një VKM, bëj një ndërhyrje që të mbajmë ndezur drita. Dhe mbi të gjitha, është mirë që mos shkëputeni fare nga organizmat ndërkombëtare. Do vinë progres raporti, do shikoni dhe progres raporti. Po përpara sa të vi progres raporti dhe shikoni progres raportin, mirë është i referoheni institucioneve cilave ju referohen shkruesit e progres raportit në këtë rast. Komuniteti i energjisë në Vjenë. Të skandalizuar me marrëzinë e këtij sulmi për një marrëveshje e cila ishte një operacion shpëtimi në planin financiar, në planin ekonomik dhe në planin politik për Shqipërinë. I dërguari i Komunitetit të Energjisë në Vjenë para dy ditësh e tha shprehnisht, nëse Shqipëria do të kishte zgjedhur rrugën tjetër, do të ishte një simbol turpi në gjithë botën e këtij sektori. Për të gjithë, një simbol turpi. Nuk e di, ndoshta këtu ka njerëz që më ta përkthejnë akoma më qartë se do të thotë paria. Një paria shtet mes të Evropës. Dhe më e bukura është që kërkoni nga ne, pse nuk shkuam në arbitraj. Pse shkuat ju në arbitraj? Juve që ju dhimë se shi nga shumë parat që i latë rrugve. Pse shkuat në arbitraj? S'kishit si shkuat në arbitraj. S'kishit asë një shansë. Dhe dinit fare mirë të gjë dhe shqyqyrë që nuk shkuat. Të paktën ndaluat aty për arsye tue se me ta balë për balë gjyqë mund të kishit dëgjuar gjëra që nuk do të doni të dëgjonin shqiptarë. Dhe që mbase, uroj, ata që janë përgjegjës do të dëgjojnë nga prokurorët në bankën e të akuzuarve. Nuk po ju jap shifra tjera. Dhe këto gjitha janë fakte. Nuk keni fare pse të kontestoni mua si folos për shifra. Këto janë shifra të shkruara, të firmosura, të vërtetushme, qofshin ato që lidhen me kontratat e reja, me arktimet, me taksat që paguan në sheja, me gjitha, qofshin ato që lidhen me marrëveshje. Shtetet e rritura, në kuptimin shtetet e pjekura, nuk shkojnë në përarbitraje për para se sa të tentojnë marrëveshjet. Është e njohur botërisht. Dhe nxorët edhe një raport, dhe nxorët ju atë raport, sepse e lajmëruat tu në parlament, nga padurimi të kontrollit lartë shtetit. Një raport ku në as raport kallëzim në asnjë pikë dhe ju sfidoj dilni këtu dhe lexoni një pikë të atij raporti ku përcaktohet referenca ligjore, baza ligjore. Çfarë ligji dhe cili nen të kujt ligji kanë shkelur ata që kanë negociuar marrëveshjen? Të gjitha konkluzionet janë konkluzione politike, konkluzione subjektive. A thua se qeveria duhet shkojt pysë i kontrolën e latë shtetit nëse një qështje duhet a zgjidhi me marveshje apo me arbitrash. Qeveria është sovrane. Vepron
me sovranitetin e vet në hapësirën që jep pushtetuta dhe ligji. Qeveria nuk shkon të marrë leje. As të opozita, as të kontrolli lart i shtetit, as në Bruxelles po doni, nëse do të bëj një privatizim, do të bëj një shpronësim, do të zgjidhë një çështje me marrëveshje apo do të zgjidhë me arbitrazh. Dhe madje pretendimet e kontrollit lart shtetit nuk përcaktojnë, nuk tregojnë mbi ç'bazë në çdo dokument zyrtar bazohet. Nuk ka një dokument zyrtar që referon thonë në këtë dokument zyrtar shkruhet kjo, kjo është shkelje. Ndërkohë që vlera, pastaj e pretenduar, e dëmit është thjesht një perpetum e akuzave, me sa duket aty ka pësuar dhe ajo një ulje shifra, sepse duhet t'jesh kryeplaku i fshatit tuaj që të ta ngresh aq lart shifrën e rrenës. Nuk e ka njëri tjetër atë genialitet. Kështu që në gjithë të batak ku ju jeni të zhytur dhe ku si mbyturi që kërkon të mbys, jepni e merrni me këmbë duar, tamam si ajo poema e Krespirit, o i shkret i punëtuar, jep e merr me këmbë duar. Bam me këmbë, bam me duar, o i shkret i punëtuar, hidh balte, hidh balta ndej, me shpresën një do zër balta, edhe të pak të dukemi të gjithë njësoj, nuk jemi njësoj fare në. Jo se ne jemi më të mirë se ju. Ja kam thënë dhe herë tjetër, shqiptar ju, shqiptar ne. Gjithë një popull jemi. Por sepse ne, ndryshe nga ju, dim të bëjmë shtetë. Ju s'dim. Ju jeni i qetë, që sa herë merë ndorë qelsat e një zyre, ndërton zyrë fshatin e vetë. Sa më e madhe zyra, aq më i madh fshati. Dhe qeverisni fshatë. Ky është djali Selimit, Selimi buri mirë, punë e madhe, se s'po paguajnë energjinë, ai atje është djali Naimi buri keq, gjoba ati, fshatë. Edhe shteti, pastaj, si që latë. Ky është dyshimi. Ne jemi shqiptarë që dinë bëjmë shtetë, ju jemi shqiptarë që s'dinë bëjmë shtetë. Ka që thjeshtë. Për të qëmë, pastaj jemi të gjithisoj. Me të mirat dhe me të qia tonë, nuk dalojnë. Dhe jam i bindur që disa nga ju, përfshirë e parafolësin, po të vinit e ne, do këshim bërë më shumë për shtetin. Po duke qenë aty, bëhem pjesë e mos bërë shtetit. Hajde me replikën. Po, për replik, Zoti Patosi. Në pas se ka fjallën Zoti Paloka. Në fakt, unë se kam fare kompleks që ti drejtojmë para folësit si kryeministër, për aq kohë sa ai do tjetë, edhe për shumë pak kohë do ta kemi. Ata që nga kanë ndjekur të dyve,